Okej, ishte më romantike se që duhet, mund ta bëjmë edhe njërë. E kemi nisur puntatën e ditës së sotme duke qenë se është dita e dashurisë dhe ne jemi veshur gjithë me të kuqe, me të llumbace të kuqe. Okej, se fletet e Fationi dhe nuk e marrë vesh. Kemi shpenzuar gjithë mëngjesi duke fryrë të llumbatet unë, Fationi dhe Berti, faleminderit shumë që na ndihmuat. Erdhi dhe Lola të na ndihmonte, po grimierja. Ai të llumbaci më i vogël që mund të shihni vërdat, që nuk është fryrë fare, ai është i Lolës. Ndërsa ne pasi i plasëm gjysmët e të llumbatit më në fund arritëm ta dekoronim në këtë mënyrë. Mund të kishim bërë më shumë, e di, mund të kishim bërë më mirë. Nuk është ky maksimumi jon, por kemi vendosur që maksimumin ta tregojmë sot me vepra të tjera dashurie, me të llumbace, me mesazhe të bukura, me një dark surprizë, me muzikë të mirë dhe me një FunDay dedikuar i gjithë festës së dashurisë. Kështu që sot, në rast se nuk e keni bërë çdo ditë, sot duhet ta bëni më shumë se sa e keni bërë çdo ditë, të dhuroni dashuri. Kjo është shumë, po shumë e sigurt dhe definitive. Dhe unë mendoj që është çelësi kryesor. Lëri çfarë thuhet, jo po suksesi, jo po, mirë flokën. Pritës po lëviz fare që ka i bukur ky plan. Lëri se çfarë thonë, jo paraja, jo suksesi, jo dreqi, jo ky, jo ai. Dashuria është çelësi botës dhe vetëm ajo rrotullon botën, për këtë mund të jeni më të sigurt sa s'ka ku të shkojë. Kështu që gëzuar festën e dashurisë, të gjithë ato që festojnë ditën e sotme, ne kemi vendosur të kemi një puntatë disi speciale, ku më së shumti do të flasim për Shën Valentinin edhe për dashurinë. Mos blini lule sot, ua thash që dje, shpresoj t'i keni blerë ditën e djeshme lulet me i paracetamol, majini në shtëpi që t'ia dhuroni dashur, se sot çmimi i një tufe lule është sa një veshk. Kështu që nuk më duket ide e mirë, po ju e dini vetë. Pak më vonë do të tregojmë të disa mënyra alternative se si mund ta surprizoni partnerin tuaj me rastin e Shën Valentinit. Do të flasim edhe për 5 puthjet më të bukura në histori, qofshin këto kinematografike apo të një ngjarje, puthjet të cilat janë të famshme shumë. Në rast se sonte do ta shpenzoni në shtëpi mbrëmjen e, mëse e kam shkruar na të fokusojeni çim qafsh. Dashni Day. E di pse shkruajta dita e dashurisë dhe Shën Valentin, se ishte shumë e madhe, nuk e merrte ajo zemra, tash po i bie kështu në jargonin e përditshëm Dashni Day, që është kështu meçi me FunDay dhe e kam qarë fare. E shkruajt e një me një shkumës bardh, pastaj vjen Fationi me një kuti me shkumës, se ku i kishte vjedh një zot e tij. Edhe më sa nona merr se shkumës si ngjyrë roz. E morëm po nuk duket fare si ngjyrë roz. Çon si ka ideja që ne donim ta vishim këtë ditë plot me dashuri. Do sillim edhe 5 alternativa, filmat më romantik që janë servitur ndonjëherë që ju mund të ndiqni sonte, janë me propozime, me dashuri, që do t'ju bëjnë të qani nga lumturia, ma besoni këtë fundit. Ndonjëri nga ato dhe mund mos përfundoj mirë dhe nuk do qani nga lumturia, po çon si ka kjo, ne do t'i sillim pak më vonë. Nuk do të flim pa përmendur ditëlindjet. Njerëz që festojnë ditëlindjen tamam në ditën e dashurisë, kjo është speciale, do të ketë muzikë të bukur romantike siç e kemi nisur sot në sfond, dhe do të festojmë së bashku në 2 orë ditën e dashurisë. Unë shpresoj që ju ta festoni në çdo ditë jetës tuaj, se nuk ka gjë më të bukur se sa t'i demonstroni gjithkujt dashurinë e madhe që mund të keni kundrejt tyre. Shohim këngën e parë dhe filloi Shën Valentin Day. Baby, me që se kjo kënga që kemi në sfond më kujtoj 50 Shades të fundit fare të Great, e pash dje në qëra fjale, e pash gjithë filmin, edhe më duk e humba fillin një 10 herë me të drejtën, aq shumë gjëra ndodhën, gjithë të rrugëllat e jetës që kisha parë u bashkuan tek 50 Shades të fundit të Great dhe u bëra lëmshëm, si ka që ato përfunduan bashkë, edhe ishte kështu romantik. Po, sa shumë zemra më bëjnë alergji. Ama ne keni exagjeruar shumë me këto zemra, se dhe unë e kuqe ngjaj këtu si diçka shumë e çuditshme. Gjithsesi, siç më thoja, e pash të 50 Shades Free të fundit fare, është i lezetshëm, po që është pak lëmsh, domethënë mezi e kuptohet se ka shumë ngjarje. Sugjeroj ta shihni, por Shën Valentin është i këndshëm, me përjashtimet janë 2-3 skenave që duhet t'i mbyllni sy dhe ju lutem mos merrni askënd që është poshtë 18 vjeç për ta parë atë filmin, se është disi i rrezikshëm, na besoni. Tani gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që festojnë ditën e sotme. Mua pak më herët po më pyeste Fationi se sot gjithë emisionin e pasmi bashkë.
plako. Po më pyeste o Fatma, ti ke marrë në dhuratë për Shën Valentinin? Unë po ta mendoj mirë, nuk e kam festuar asnjëherë Shën Valentinin, nuk besoj do ta festoj ndonjëherë, për njerëz të vetme, se ka ditëlindjen mami im. Edhe gjithë jetës Shën Valentini ka qenë ditë e bukur se festonte mami, edhe 100 shpirt sa e mirë nuk e kemi jetë. Edhe nuk para kemi festuar Shën Valentinin se e do vëmendjen mami. Kështu që gëzuar të gjithë ato që sot festojnë ditëlindjen, edhe kam përshtypjen janë më të përkthyelurit e dashurisë, pavarësisht se mund të mendojnë kështu. Për shembull, ka nga këto njerëz që më thonë, "Lum si babi jot, i bë vetëm një dhuratë mami, nuk i bën 2 dhurata", meqense ka ditëlindjen për Shën Valentinin. Mund të ketë nga këto që kursejnë dhurata, gjithsesi gëzuar të gjithë ato që sot kanë 2 arsye për të festuar të dashurisë, që mund ta marrin nga cili do, edhe të ditës së tyre të lindjes. Me sa pash në Instagram edhe mami Arbana Osmanit kishte ditëlindjen, kështu që sot që nga ditëlindje mamash, edhe 100 vite edhe për këtë të fundit, sigurisht janë dhe personazhe të famshëm të cilët festojnë ditëlindje që pa humbur kohë, ne do t'i përmendim tani. Duke e nisur me Havana Brown, është 33 vjeç, një këngëtare e njohur australiane që ka deportuar kështu edhe duke mos patur lidhje me origjinën, ka deportuar dhe në tregun ndërkombëtar. Rob Thomas është 46 vjeç, është një këngëtar i njohur gjerman, që më shumë t'i është bërë internacional dhe i famshëm me superhitin Lonely No More, këngë të cilën ne do ta sjellim tani. Ju festoni çdo ditë Shën Valentin, jo vetëm sot. Skin to skin, breathe me in. When everyone projects and expects you to listen to them, make no mistake, I live Nuk e in di nëse ua kam thënë, po e kam shminat në jemi në studio dhe unë nuk e di që ne jemi në studio. Më që se sot është festa e dashurisë, po të rëgohet një shumë për shumë të dashur, se mbi gjitha do flasim tani për këtë fushatën e Shën Valentinit, dhe cila sot ka edhe përshëndetjen finale, sot përfundon të ndryshim. Ne kemi vendosur që këtë vit festën e dashurisë ta festojmë shumë ndryshe, edhe shumë këndshëm, sepse protagonistë të fushatës që përkon kështu me festën e dashurisë për këtë vit janë qenia më speciale, më e bukur, më e pafajshme dhe më e vërtetë e kësaj bote. Në rast se ti do të pyesësh një të rritur për dashurinë e parë, do mendohet, do ta filtroj, do ta rregulloj, do të jap një përgjigje që mbase nuk ka të bëjë fare me të vërtetën. Ama nëse do të pyesësh një fëmijë, ai do të përgjigjet gjithmonë ashtu siç ai e di, duke mos gënjur dhe pa filtra fare dhe pa make-up, do ta thotë përgjigjen. Në një botë ku po jetojmë gjithkohës me filtra. Kështu që për këtë arsye kemi zgjedhur protagonistë disa fëmijë të këndshëm, shumë të bukur edhe shumë të dashur mbi gjitha, të cilët e kanë bërë këtë spot si më të veçantin dhe më të bukurin që unë kam parë ndonjëherë. Unë dua t'i përshëndes shumë, po shumë Altean, Aronin, Brian, Danilo, Abigail, Iris, Chloe, Oresti, Owen, Vesta, Giselle. Këto ka qenë mbulsira e fushatës së TV Albania në këtë 14 shkurt. Dhe ne jemi rikthyer tek dashuria e parë, dhe ndjesi që sjell dashuria e parë, se si kundër të thonë njerëz më të mençur se unë, ajo është një gjë e paharrueshme, absolutisht, edhe ti gjithmonë e kujton me nostalgji, ndonjëherë me gallat, po mund të ketë nga këto raste që vazhdon dhe kujton si gjën më të bukur të jetës tyre, se mund të kenë përfunduar me dashurinë e parë, dhe ky po që është një bekim ndryshe pastaj dhe shumë i veçantë. Kështu që të gjithë ju që e kujtoni dashurinë tuaj të parë, një ndjesi apo një detaj, mjafton ta postoni në Instagram apo në Facebook dhe hashtagu të jetë dashuri e parë. Kjo ka qenë fushata për Shën Valentinin që ne kemi përzgjedhur këtë vit. Me këtë lloj fushate do takojmë vitin tjetër Shëndet Berti në 14 shkurt. Shohim një këngë. Jemi as jemi. Tani kam lexuar një studim shumë interesant që doja ta ndaja me gjithë ju, sidomos me këto gocat, se jo të gjithë që t'jekë me realistë ta festojnë sot Shën Valentinin. Shikoni çfarë dhuratën bërë, ose e lumtur ja, do e çaj në Instagram me foto me gjëra kështu me pusa. Dhe unë të fustanin e bukur të kuq që kam veshur, sa të mbaroj da heqë, kam marrë me xhinse dhe me një bluzë oversize të veshur sot. Jo çdo gjë është siç duket. Po ajo që dua të them është, mund të ketë nga këto që sonte thjesht duan të pinë diçka, qoftë edhe alkool, flejnë gjumë të shohin filma dhe këtu fillon dhe mbaron historia e Shën Valentinit. Ajo çfarë unë dua të them është që në varësi një studimi, sipas pjesë alkolike që vajzat pinë, kjo tregon për statusin dhe gjendjen e tyre. Kështu që me laps e letër, vajzat çfarë pini ju, do t'ua them unë se çfarë ka të bëjë dhe si lidhet me personalitetin tuaj. Për shembull, në rast se ju sonte shihni një vajzë që po pi birr, po që rastësisht apo aksidentalisht është vetëm, e ka të shkruar në ballë që plako unë jam vajza e dikujt dhe mek jam e nxonme. Në rast se shihni një vajzë që pin tequila, e di çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që vajza sapo është ndarë dhe po mundohet me shpirt të marrë veten. Në rast se një vajzë pi margarita për çifin e saj dhe me një klas të papar, është një beqare e lumtur dhe nuk i intereson as Shën Valentinin as një fest tjetër dashurie në botë. Në rast se e shihni të pini verë të kuqe, gjë që s'ma kishte marrë mendje që mund të kishte këtë lloj kuptimi, tregon që vajza është single, madje është nga ato vajzat single që rri vetëm shoqërinë një mallce në shtëpi.
Në rast se vajza pi shampanjë, është aq e lumtur se këtë vit për herë të parë po e feston Shën Valentin me një të dashur, kështu që e feston këtë fakt edhe me shampanjë. Dhe e fundit fare, në rast se shihni një zonjush apo një zonjë që pi mojito, është e martuar edhe e lumtur. Kështu që të gjithë të martuar dhe shumë të lumtur, le të shpërthej mojito në mbrëmjen e sotshme. Do të kalojmë, se mos e merrni shumë seriozisht ose është deri diku fani ky studimi. Do të shkojmë tani tek një ndër këngët më të bukura të dashurisë që sot dëgjohet me dëshirë të madhe ndër të tjera, se flet për një çift që janë bashkë edhe në muzikë, po edhe në jetë. Është G-Eazy dhe Healthy me him and I. It's all the same. Gëzuar Shën Valentin. Me The Weeknd, kështë maksimumi që mund bëjmë të rrethojmë me zemra. Në fakt, kjo më rregullojnë çik. Kjo është gjë e mirë. Për këtë jemi shumë të lumtur. Ingrid, kam përshtypjen kjo ka qenë një javë super mega ngarkuar për ty. Ishte, besoj e ke parë dhe vetë ku Kam parë atë gjë. Edhe ditën e premierës, si ishte atë ditë. Nuk duhet ta kujtoj. Edhe ditën e vim kanë qenë plot me fansa për të parë 50 Shades Freed. Shumë e vërtetë. Filmi i tretë i franchises. Nuk e di si të duk ty në raport me filmat e tjerë të më përparshëm, po kam përshtypjen që është pëlqyer shumë. Sigurisht. Fakti që salla ishte plot. Nuk ishte komedë nga. Jo vetëm ajo sallë, po të gjitha sallat kanë qenë plot. Në fakt ka qenë vdesin për Grey. Ka qenë një rekord që kemi thyer ditën e premierës, 2000 biletat shitura vetëm për 50 Shades. Dhe pastaj ditën në vijim kanë qenë po njësoj shumë të suksesshme me nga 2000 biletat shitura pothuajse çdo ditë. Një mini rekord, po ndoshta është ende herët, filma të tjerë do vinë, gjëra të tjera të bukura do kemi, kështu që rrjedhimisht do ketë hapësira për rekorde të reja. Megjithatë, me që jemi tek filmat e rinj edhe me që më pritet me këngën e re të Kendrick Lamar dhe Weeknd, që është momentalisht kënga ime preferuar. Ma mori mendja. Okej, nuk jam gjithmonë kaq e fiksuar me Weekndin, po ka një arsye më të mirë se kaq. Kjo është nga kolonat zanore të Black Panther. Black Panther është filmi i ri Marvel që vjen tek ne ditën e njëjtë, nesër. Në një premierë dhe me rastin e premierës ne do hapim një cikël të ri, le të themi eventesh, siç është Ladies Night apo Men's Night, do e quajmë Superheroes Night. Dhe të gjithë filmat me superheronj që do jenë përgjatë gjithë vitit, që këtë vit janë 7, në mos gaboj. Do jenë se thua është brenda këtij kuadri dhe ne do organizojmë evente. Ne gjithmonë organizojmë evente, premiera apo diçka të le të themi të personalizuar për secilin nga këto filma, por kemi dashur që ti vendosim si thua në një suaz caktuar, ku partnerët tanë, si gjithmonë bashkëpunëtorët që na ndjekin për këto evente, ofrojnë pije, ofrojnë dhurata, lojra, gjëra të ndryshme me idenë për të bërë atë vizitën kinema, jo vetëm thjesht shohim një film, po për të ndoshta për të krijuar një fan base apo për të ndarë më tepër se sa kaq. Kështu që ditën e njëjtë kemi Superhero Club i pari me Black Panther që me shumë gjasa do jetë një nga filmat shumë të pëlqyer këtë vit. Po, interesant. Në fakt unë pa shumë trailer shumë të bukur, se ti e di që u vdes për atë pjesën kur shoh trailer të filmave dhe ishte secili më, edhe këto të vita presim shumë filma në fakt të mirë për gjatë kësaj periudhe, sigurisht vjen dhe Oscar, edhe do ridiskutohen edhe një herë nominimet, do kemi le të themi argumenta për të folur, por është edhe marsi goxha i ngarkuar me filma dhe me premiera interesante, sigurisht edhe ne kemi shumë evente dhe shumë gjëra të tjera. E di unë ato si lë mangët, kurse si. Ne do shkëputemi për pak, do rikthehemi sërish me Ingrid në studio. Cross my heart, hope to die to my lover, I've never lost. Si ke qef të këto me deklaratat forta dhe shurim? Ja, janë shumë dark për këto. Megjithatë, ne Shën Valentin nuk mund ta lëmë më jashtë. Duhet të bëjmë diçka. Kështu që sot, të gjithë ata që do vizitojnë kinema, ne kemi krijuar një kënd të vogël aty ku mund krijohen, le të themi që mund të jetë një mini stage për të bërë fotografi, selfie apo
inskenime fani, sigurisht. Gjithashtu në për Love Seat, sot për gjatë gjithë shfaqjeve të ditës do kemi gjëra të ndryshme që do durojmë her pas here. Kështu që le të themi që do kemi disa aktivizime të vogla, por kjo le të themi ky këndi që ne do krijojmë ka një funksionalitet specifik. Duam të inkurajojmë që të gjithë që të bëjnë check-in në Cineplex, sepse ne e kemi quajtur në fakt duhet kisha sjell një nga ato kartolina ku shkruajmë. Po të dashur edhe që vjen. Ke një këmbë ti më duket këtu të gjërave tona. Po, do ta shtojmë edhe këtë. Do ta shtojmë edhe këtë. Kartolina është praktikisht një, le të themi, një Shën Valentin ndryshe se jo në kinema. Kështu që i bëj thirrje të gjithë atyre për që kanë qejf të festojnë Shën Valentinin, ndoshta në një formë jo klishe, me darka, me gjëra kështu. Se jo, një date në kinema është një zgjidhje e lezetshme për të pasur, se di, për të kaluar diçka më ndryshe dhe më fani. Ne filma kemi shumë, që nga 50 që është pak më hot, edhe tek të tjerët që janë më ndoshta më gazmore apo më aksion. Lloj, kemi kaq shumë tani këtë periudhë, merret gjithë tamam. Dhe i ftojmë të gjithë që të bëjnë fotografi, të bëjnë check-in në Cineplex, sepse do dhurojmë se okej. Ne gjithsesi kemi ato Disë duroni. Po, edhe jemi pak romantik në fakt, kështu që do dhurojmë një paket masazhi çift, edhe një dark në një restorant shumë famshëm në Tiranë. Dy fotografive që do jenë më funny dhe më cool dhe që do e kenë kaluar Shën Valentinin në kinema, kështu që gjithsesi do bëjmë romantik te kjo pjesë. Pastaj gjithmonë unë e kam përmendur dhe i ftoj gjithmonë miqt që të marrin kartën CBC, sepse vërtet avantazhet janë të shumta. Ne përveç pikëve që mblidhen çdo herë dhe ti mund marrësh dhurata, realisht ka një ulje çmimi që është vërtet domethënës në çmimin e biletës nëse ke kartën CBC. Dhe për mua kjo është ndoshta le të themi efekti më imediat i kartës CBC, pse mos e marrësh, ka shumë ulje. Unë si gjithmonë falenderoj shumë që vjen me ne. Ne do të shihemi, besoj më pak e zënë do t'jesh atëherë. Ja, me siguri do kemi evente të tjera, Fatma, nuk mund të rrim. Se e mendoj jo. Jo. Pas një jave do shihemi së bashku. Është bërë kryefjalë e ditëve të fundit, historia e Ermalit. Historia e Ermal Meta, zoti madh. Për vetë faktin që ai fitoi këta në Remon, edhe nuk ishte një rrugtim dhe kaq i lehtë që t'jemi realist. Okej, e kanë egzageruar pak mediat, madje pak ditë më parë pash një reagim të fundit që nuk ishte kaq i lumtur për vetë faktin se arriti puna deri aty sa që shkruajtën që kënga në duke është një produksion që i dedikohet situatave të pakëndshme dhe luftës kundrejt terrorizmit të ditëve të fundit dhe të viteve të fundit që ne po dëgjojmë, gjë e cila në një mënyrë apo në tjetër na prek të gjithëve. E ka përkthyer në këngë të fundit, një këngë që u mendua se do të përjashtohej nga Sanremo, por në momentin kur ajo nuk u përjashtua, por kundrejt u shpallë fituese e festivalit më të rëndësishëm në Itali dhe i përfolur nga gjithë bota mbarë ndër të tjera. Këtë fundit u mërzit pak se mediat abuzuan se menduan që kryja ka dedikuar këngën babait të tij etj. Dhe sigurisht Ermal Meta si çdo personazh tjetër i famshëm nuk dëshiron që populariteti, fama apo bëmat e tij t'i taksohen familjes. Kjo është më se normale, kushdo që e kërkon nga gjithë të drejtën e botës. Dhe për këtë reagoj kundrejt medias shqiptare që ju lutem mos e teproni, mos egzagjeroni dhe mos përfshini familjen time në asnjë lajm apo gjithçka që keni ndërmend të bëni në lidhje me mua, këngën apo bëmave të mia profesionale. Tani, më në funda i ka pasur një lidhje direkte me Wake Up në Top Channel, ka folur në bashkëbisedim e sipër me moderatorët e show-t të mëngjesit, ai ka treguar për të gjithë rrugtimin. Në fakt, ka treguar që kënga kishte një mesazh shumë të fortë, këtë e ditë, por nuk e priste që të fitonte ndonjëherë. Ka treguar që dhe me këngëtarin dhe bashkëpunëtorin e tij Fabrizio Moro ka kontaktuar që në qershor, thotë unë kam pëlqyer shumë si artiste dhe si ridhoj menduam bën një produksion dhe siç duket zjarrin apo atë shkëndijën e parë për të krijuar një produksion të kësaj natyre e kanë marrë pas atentatit që ndodhi në koncertin Ariana Grande, sepse fansat tot kishin frikë të vinin në koncertet tona. Kjo ishte arsye që ne vendosëm të prezantoheshim me këtë këngë edhe me këtë bashkëpunim. Gjithashtu ka folur edhe për zhurmën e madhe që u bë në lidhje me pezullimin e këngës. Madje ai ka treguar dhe ka thënë që u trishtuam shumë, por e dinim se kishim të drejtë. Ne kishim deklaruar edhe më herët që refreni ishte nga një këngë tjetër, e shkruar po nga njëri prej nesh. Ndoshta disa gazetarë nuk e dinin ose nuk donin ta dinin. Tha diçka të pasakt, kënga kishte refren të njëjtë, por ishte refreni ynë. Përveç talentit me cilin nderoj gjithë Shqipërinë,
Ermali e ka mbyllur intervistën me një ndër gjërat më të bukura që mund të thoshte. Unë jam shqiptar dhe kjo është një gjë që nuk dua ta fshet dhe nuk mund të fshihet sepse nuk fshihen rrënjët. Unë jam shumë krenar, kështu ka përfunduar rrëfimin, i cili është konvertuar në një superlandje të sotme, duke gëzuar gjithë shqiptarët që gëzuan së bashku me të dhe u ndjen tepër krenar me fitoren e tij të fundit. Megjithëse jemi të këto çështje të kuqezi, edhe për që se jemi dhe kuq këtej, se të shplasa këtë thunë batemi që të dhunë, që Metallica do të bëhesh të kuqezi, ne nuk na e ka marrë ndonjëherë mendja, po gjithsesi është një ndër bandat më legjendë të rockut që nuk ka target grup që nuk i don apo nuk i din përmendesh këngët e tyre. Sado që vitet kalojnë, ne produksionet dhe repertorin e Metallica e kemi si një dëshmi e fortë kështu që ekzistojnë disa produksione që nuk vdesin kurrë edhe ja kush është muzika e vërtetë, domethënë sikur këtë Arnisi i lumtur që po flasim për Metallica, se Arnisin kemi fans të Metallica. Tani, çfarë ka ndodhur? Nëse kthehemi pas në kohë, një vit më parë, grupi më i famshëm ka pozuar me një flamur shqiptar gjatë një turi muzikor që kanë bërë në Britani. Fotoja është kërkuar nga një fans shqiptar i Metallica, që bëri shumë virale foto në rrjetet sociale, madje në koncertin në Londër, bateristi i bandës në fjalë i ka përshëndetur të gjithë fansat me flamurin shqiptar. Jo vetëm kaq, teksa kanë zhvilluar turneu në qytete ndryshme të Italisë, ditën e djeshme kanë performuar në Bologna, dhe teksa përgatiten, flamuri shqiptar ndodhet i varur mbrapa. Dhe sigurisht që na bëri shumë çudi se çfarë kërkonte flamuri e tjerë, por mendohet, lutoj që një nga organizatorët e spektaklit, e koncertit, të jetë shqiptar dhe për këtë arsye është e dyta herë që ne Metallica i shohim me një flamur shqiptar dhe inshallah le të kryqëzojmë gishta që kjo të jetë një augur i bashkë të vinë në Shqipëri, se me sa kam kuptuar, shumë shqiptarë i preferojnë muzikën e tyre, edhe Arlisi do ishte shumë i lumtur po të vinë Metallica këtu. Apo jo Arlis. Do të shkojmë tani tek Lana Del Rey. Drop top Porsche, rollie on my wrist, diamonds up and down my chain. Ma kështë para me këto plane, sa që mendoj për një moment se më ka ndryshuar numri i syzeve, nga që e shoh vetë na qafër ke televizori dhe them qytja, u rregullova unë, nuk shoh më kaq larg keq. Gjithsesi, tani, okay, është Shën Valentin, është dita e dashurisë dhe kjo kuptohet nga çdo gjë e kuqe që është në studio vëdall. Por nuk mund mungonte Nilsa në ditën e dashurisë. Përpos që unë kënaqem ku ajo na vjen dhe na vizitonte Grimi, më shihej shumë dhe Insta story tek Nilsës, por ne diçka tjetër kemi lënë në dispozicion që ju të kuptoni se sa e çmendur edhe sa cool është Nilsa, duke qenë se ajo drejton Life is better with friends, dhe inserte që vijnë nga hera janë të përgatitura të gjitha nga Nilsa. Kështu që kësaj here ka zgjedhur që për Shën Valentin na përshëndes me macet, edhe duke sjellë një insert në kuadër të gjithmonë të kësaj informative që ju japim kafshëve që vjen praktikisht çdo herë, një herë në javë, çdo të mërkur, Nilsa në këtë ditë ka vendosur të flasë për macet e moshuara dhe çfarë duhet të kemi parasysh dhe si duhet kujdesen për këto të fundit. Ne ju përshëndesim tani me insertin e përgatitur nga Nilsa. Përshëndetje miq të Life is better with friends. Sot në këtë puntat të radhës do të flasim për macet në moshë. Jemi këtu te Vet Hospital me doktor Marvinin, i cili do të na tregojë më tepër. A mund të na tregoni disa nga sëmundjet më të shpeshta që hasim te macet në këtë moshë? Problemet dy janë në bazë statistikave, dy janë probleme më të mëdha që janë insuficiencat renale dhe tumoret e ndryshme. Që do të thotë domethënë është mirë që të ekzaminohen çdo 6 muaj, çdo një vit nga një veterinar profesionist edhe të shifen edhe të dalin përpara punës domethënë, sepse është më mirë të parandalosh se sa të mjekoj. Për sa i përket sëmundjeve psikologjike, për macet që janë në moshë, nuk është mirë në momentin që ato janë mbi 10 vjeç, nuk është mirë që të prezantohet një kotel e re në shtëpi, për vetë faktin sepse ajo do ta vuajë më shumë të pjesën e mund të themi xhelozi, por mund të themi edhe e lënë më njan për shkak të moshës, por një luhatje e vogël psikologjike e macës në këtë lloj forme stresi është shumë fatale për ato. Ne dimë që macet janë pak të pavarura dhe nuk ka nevojë që pronarët të jenë gjatë gjithë kohës në shtëpi. Po kur janë në këtë moshë, ka ndonjë ndryshim, a duhet të kenë më shumë kujdes, të rinë gjatë gjithë kohës në shtëpi me të? Nuk është domethënëse, por mirë është që të kontrollohen. Në momentin që kanë shenja klinike të tipit koll, diare, urinim të shpeshtë, urinim me gjak, të vjellura nëse janë më shumë se normale, sepse një herë në muaj macë mund të vjedhë për shkak të qimeve që ajo lëpin gjithkohës, domethënë janë lëmshat e qimeve që janë nxjerrë me anë të vjellurës. Por kujdesi duhet të jetë jo më shumë te pjesa e përkthjeljes se sa në vëzhgimin gjatë gjithë kohës të ndonjë sjellje që ndryshon. Cilat janë disa nga sjelljet e çuditshme që kanë macet në një moshë të tillë dhe që pronarët nuk duhet të çuditen për këtë gjë? Çdo sjellje që nuk është normale nga sjellja që macja ka pas bërë më përpara,
duhet ta sjellni sa më shpejt në spital ose në klinikën më të afërt, sepse një detaj i vogël mund t'i shpëtojë zotit macës, por veterinariet nuk i shpëton dot. Që do të thotë, në momentin që ato nuk hajnë mirë, në momentin që nuk pinë mirë, urinojnë shumë, defekojnë më shumë, kanë diare më shumë, her pas here e bëjnë dhe në mënyrë të pavullnetshme dhe urinën, që do të thotë ka probleme nga më të ndryshme që duhet prezantohen në klinikë. Doktor, për sa i përket vaksinave, sa të rëndësishme janë ato për të bërë në këtë moshë? Atëherë, për sa i përket vaksinave, ka mendime, ka dhe studime të ndryshme. Në momentin që maca është e vaksinuar gjatë gjithë vitit dhe për 10 vite rresht, për 8 vite rresht, ka disa mendime dhe disa veterinerë edhe studime që janë bërë që nuk është mirë që të paktën të aplikohen këto vaksinat e tërbimit të cilat mund të japin edhe probleme në lëkurë siç janë sarkomat të ndryshme post-vaksinale, por gjithmonë bëhet një analizë, gjakun, shihet që parametrat janë në rregull, maca është e shëndetshme dhe unë gjithmonë i sugjeroj që ato t'i aplikojnë vaksinat, sepse vaksinat të mbrojnë realisht. Për sa i përket kujdesit të ushqimeve, kjo është një pyetje shumë e vënd. Kjo do të thotë që në momentin që neve kemi disa patologji ose disa smundje të tipit smundjet hepatike, të mëlçisë, kemi smundje të veshkave, kidney disease, kemi smundjeve të gastrointestinale, kemi maldigestion, malabsorption, kemi edhe smundje të zemrës, atëherë edhe ushqimi duhet të jetë specifik për këtë lloj smundjesh. Që do thotë ushqimi ka dietë të balancuar, mund të jetë magnezi më poshtë, natriumi më pak, proteinat mund të jenë më të shtuara, kaloritë më të pakta, gjithmonë varet edhe nga smundja. Pra kujdesi që unë jap edhe këshill për pronarët e macave duhet t'i kontrollojnë, sepse kap janë kohë smundjes dhe një ushqimi siç duhet për atë lloj smundje, jetë gjatësia shumë e gjatë. Faleminderit doktor për këto këshilla të vlefshme. Faleminderit dhe juve që të bëni këto emisione kaq të bukura. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Në të mikrofonat janë pak e frikshme. Okej, prit të pastrojmë që këvëndi që po ullëm këtu. Tani, në rast se nuk e keni menduar akoma se si mund ta surprizoni dhe se si duhet, sa serioze më duket vetja mua sot kështu, të kisha pak në pantallon. Se si mund ta surprizoni veten, nuk është gjë e mirë, të dashurin apo të dashurën për Shën Valentin, në rast se nuk e dini akoma dhe nuk keni para asgjë në internet, Pinterest, nëpër filma, ku i shohim gjithë se nuk është se na vinë kështu aty për aty. Ne do t'ju japim disa ide që janë kështu si më të famshme dhe shkruan në çdo sajt mundshëm ku flasin për dashuri dhe për kështu gjërash. Ja 6 ide se si mund ta surprizoni partnerin tuaj, ta bëni këtë Shën Valentin shumë të veçantë, se kjo është e sigurt që duhet ta bëni një herë. Nëse nuk e bëni sot, bëni nesër kur të doni, duhet t'japni pafund dashurisë, është gjëja më e bukur dhe mbi të gjitha ja keni borxh njeriu të zemrës dhe atij që ju bën të lumtur çdo ditë. Tani e para është ide shumë e bukur në rast se gjithmonë ju shkruani ndonjë shënim edhe ose kur i çoni lulet tek puna që është sa e zakonshme, edhe i shkruani diçka aty tek lulet. Kësaj here kurse jeni këtë shënimin që e shkruani luleshitja, nuk e shkruani as vet, por krijoni një histori me historinë tuaj të dashurisë, ose prit ta them saktë, shkruaj një histori dashurie për ju të dy, duke u bazuar tek historia juaj, shkruani një histori dashurie, ma besoni që ajo vajzë do ta ruaj këtë si gjën më të bukur në botë, po edhe çuni do t'i ruani ju si gjën më të bukur në botë, se çuni do ta harrojë dikund kur shkojë ke mekaniku apo në kalqeto. Së dyti, për të mos bërë shaka të këtilla, bëj një video film për historinë tuaj. Do t'i që kjo në gjithë të sajtet ku shkrueshin për dashurinë edhe për çështjet e natyre ishte një ndër ide që sugjeroheshin më shumë, po unë i kam shumë inat videot me foto edhe që bëjnë kështu çiftet. Nuk e di pse si kam qef fare më buri dhe të çështje shihesh, po ama bota e përqen shumë edhe këtë variacion dhe këtë ide, kështu që mund ta bëni dhe ju për partnerin tuaj. Së treti, lëri një shënim në një vend special ku nuk jap merr mendja, një shënim i bukur, i këndshëm, një letër rozë për zemre dhe ishte perfekte fare, se unë vdes për të ngjyrën rozë, por duhet jetë e kuqe së Shën Valentini, edhe kjo ta bënte disa më interesante. Së katërti, mëngjes në krevat. Se vdesin gjithë për këtë mëngjesin në krevat. Në rast se ju çoni mëngjesin në krevat, po mos e digjni keq fare atë vezën se nuk është gjë e mirë, do të ishte ideale fare për ta nisur ditën e Shën Valentinit të bukur shumë. Rikrijo takimin e parë. Mua kjo më duk një ndër gjërat më të bukura. Besoj ju e mbani mend se ku jeni takuar për herë të parë, çfarë keni biseduar, çfarë keni pirë, çfarë keni porositur për herë të parë etj. Në rast se do të rikrijoni edhe një herë takimin tuaj të parë, do të ishte super mega fantastike.
E fundit fare, planifiko një arratisje të ëmbël. Ajo s'di gjë, ose ai s'di gjë, merr makinën, mbyllë syt, kjo është shumë grej, po mos ja mbyll syt, s'ka problemi, ta shofi rrugën, edhe të çojë një destinacion super sekret edhe special, edhe ky është Shën Valentini më i bukur që mund keni përjetuar ndonjëherë. Nuk duhet harroni kurse si dhuroni dashurinë në cilin do prej këtyre pikave që unë lexova më lart. Nëse kopjoni ndonjërin nga këto do na bëni shumë të lumtur ne edhe partnerin tuaj. Do të shkojmë tek Bruno Mars. Giulio. Aha. Me kë fletja do të... Ka gjithë është festa dashurisë, më fol me këtë duar, sot planohet gjithë shka. Berti, ke për të marrë njërin telefon mere urgjent, thuaj që të dua shumë, gjithë duhet ta bëjnë këtë gjë. Okej. Vetë dashurit kemi aman, po falim dhe pranojmë çdo gjë. Okej. Tani, me që se jemi tek dashuria, mund të ketë dhe nga ato që sot do përfundojnë përpara televizorit duke parë filma, po nëse je vetëm, shive me shoqet mos e shiv vetëm para këtë filmi për Shën Valentin se do filloni të qani pastaj edhe hajde kushmet. Se kam daq mirë këtë balukën këtu Alisi, si mund ta kish vënë re edhe ti, prandaj po mundohem të vej kështu që mos duket daq shumë. Gjithsesi, ne do t'ju sjellim tani do t'ju sugjerojmë filma që duhet të shihni në Shën Valentin. Në listën e filmave më romantik të botës, shumë media tuaja kanë cilësuar këto si filmat më të bukur për Shën Valentinin, për disa arsye. Mund të jenë personazhet, mund të jenë fabula e filmit, apo mund të jetë edhe pjesa e propozimit se në secilin prej këtyre filmave kishte një moment ku partneri propozon partnerës, ishte një ndër propozimet më të bukura që mund të keni parë ndonjëherë në kinematografi. Paktën kështu thoshte shkrimi në fjalë. Kështu që filma që duhet t'i shihni në këtë Shën Valentin e do t'i shijoni tej mase, mos dilni për të ngrëndarë se janë çmimet në stratosferë, gatuni në gjë të tjera aty ke shtëpia dhe shihni filmat se do jetë një Shën Valentin ndryshe dhe i këndshëm. E para është filmi Love Story, edhe i ka marrë pikët maksimale për shkak se është një skenë shumë e bukur, skena e propozimit, edhe është shumë e bukur dhe pjesa se si teksti që ai ka ndërtuar kur i propozon të dashur, se i thot dua të martohesh me mua. Kjo i thot pse duhet martohem me ty? Sepse a nuk është arsye mjaftueshme kjo? Dhe ky fjalimi domethënë është bërë kaq i famshëm në mbar botën. Runaway Bride me personazhe Julia Roberts dhe Richard Gere, në fakt është një film shumë i vjetër, po gjithmonë njerëzit i rikthehen për Shën Valentin edhe gjithmonë e deklarojnë dhe votojnë si një ndër filma që duhet ta shohësh se s'bën, sidomos kur ndihesh edhe je shumë i dashuruar. Së treti është filmi me Jennifer Aniston edhe Ben Affleck, është cilësuar ndër të tjera si një ndër filmat më të bukur edhe më interesant dashurisë, ku këto të dy ishin me vërtet shumë të ri. Është cilësuar edhe me një skenar shumë të bukur, edhe me deklarata të forta dashurie e gjithë filmi. Së katërti është Sweet Home Alabama, është protagonista Reese Witherspoon, edhe kjo ishte shumë e vogël në filmin në fjalë, edhe flet për një histori dashurie që nis që kur janë fëmijë dhe lidhet edhe me fshatën tonë që me këtë dashurinë e parë, është shumë i këndshëm, ato takohen pas shumë kohësh dhe sigurisht që fillon shiu në momentin kur takohen. Është tipike ndodh çdo filmi dhe këtu kur ky propozon kësaj fillon një shi, po çfarë shiu. Me qira fjalë dhe sot do kesh shi në Tiranë, që bëni propozime në shi, do jetë e lezetshme. Dhe së fundmi fare është The Proposal ose propozimi me Sandra Bullock dhe Ryan Reynolds, është shumë i famshëm. Nuk kam se çfarë të shtoj për filmin se rrezik e keni parë 90% e juaja. Edhe pse mund të detari shihni se është nga ato filma që ke qejf ta shohësh me miliona herë se ka dhe batut ndër të tjera. Një ndër këngët më të bukura të dashurisë, po sigurisht kështu me vuajtje pak se kështu i sjell gjithmonë Sam Smith, është Too Good at Goodbyes. Ne sillim tani. Do flasim e do ju zbulojmë një sekret shumë interesant për Rihannën edhe Hassan, që është, kam qef shumë të them Hassani, po në pak nuk thot njëri Hassan, se thonë Hassan, se kanë këtë theksin e të interesant, qa po bënë më shpirt? Se po rrotullohesh sa ndej këtej dhe po na merr mëndër të tjerëve. Fationi po mund të gjej fokusin. Fokusi është tek Rihanna, edhe tek Hassani, sa i super milioner, miliarder, nuk e di se si ndryshe mund ta epitetojmë. Tani është zbuluar një sekret në lidhje me çiftin në fjalë. Ato kanë shumë kohë me njëri tjetrin, këtë e dim, kaq që kemi kuptuar. Domethënë deri këtu ka vajtur zbulimi jon edhe për ndjekja. Po shumë pak prej nesh dhe nuk e kanë ditur, por ka raportuar disa që Hassan pas kërkëshqeni martuar. Dhe madje menjëherë pasi është ndarë nga bashkëshortja e tij, ai është njohur me Rihannën. Por gjithashtu burimet e afta pranë të sa tregojnë që Lina apo Rina, si e kishte emrin kjo goca, mos e... Lina ish bashkëshortja e miliarderit, e ka hedhur pas krave ndarjen dhe ka nisur një jetë të re. Unë madje kam lexuar se Lina është arkitekte në profesion. I pashë në Instagram se kuriozitet shqiptari, vdiqja me pa një çik Instagram, ishte gocë
shumë stil, nuk ishte bukra e dheut, po ishte shumë e këndshme në botën e vet, artiste gocë me pak fjalë, se nuk dija si ta përshkruaja. Rihanna dhe Hassan Jameel kanë gati një vit që janë në një raport dashurie, mundohen ta mbajnë shumë jashtë vëmendjes së medias, edhe mirë bëjnë me këto të fundit. Ja ku i kemi edhe këto foto të shkreta që gjejmë i bashkojmë, se nuk është se kanë pozuar ndonjëherë me njëri tjetrin afër dhe afër. Këtu janë në festën after party në Grammy, më duket, por që shkua njëri pare tjetër mbrapa që mos i kapnin paparazzi ndër të tjera. Mendoj që raporti i tyre është super okej në momentin që flasim dhe aq më mirë për ne, domethënë se e shohim Rihannën të lumtur pa bërë skandale. Tani, një tjetër surprizë kemi, e radhës ka të bëjë me Selena Gomez. U mësuam që Selena i ndro flokësh çdo 2 muaj, po këtë ka bërë dhe kësaj herë. Do të jetë pjesë e Fashion Week në New York në fakt, ku do të udhëtojë dhe Justin Bieber bashkë me këtë të fundit, sepse don që të shpenzoj pak më shumë kohë dhe të jenë për Shën Valentin me njëri tjetrin. Ajo na shokoi kur u shfaq bjonde në event tjetër muzikor të rëndësishëm, parakaloi në tapetin e kuq, shumë bjonde, edhe ishte një surprizë për gjithë mediat që shkruan edhe komentuan së tepërmi ndryshimin drastik në look. E ka bërë të udhës tani më sërish ka ndryshuar pamje, ka ndryshuar goxha pamje madje, kësaj here vjen brune, është rikthyer në brunitetin që ka patur një kohë, brune me baluke të gjata, e tani unë vej bas në rast se nuk fillojnë gjithë t'i bëjnë flokët kështu. Nuk e di, do jap dorëheqjen, se një gjë të sigurt që Selena i kthen në trend këto flokët edhe këto gjëra. Shqyr zoti që se ka kthyer në trend Justin Bieber, se aty po do kishim probleme pastaj. Do të shkojmë tek Bad Liar nga Selena Gomez. Do të bëjmë pak tash me jo tash me për dashurinë më, nuk bëhen tash me për dashurinë. Dashuria thjesht është një gjë shumë e bukur dhe gjë shumë e mirë, kam thënë gjithmonë. Merreni po qëfojeni shumë të ndjesi dhe ndajeni me gjithë njerëz që u besoni se e meritojnë dashurinë tuaj, do të jeni njerëz shumë të lumtur. Dhe kjo është gjë shumë e mirë. Unë i dashuroj njerëz të lumtur që merren vetëm me gjëra të bukura dhe të mira. Tani do bëjmë pak një shëtitje në Instagram për të parë si ka qenë situata. Kush janë që fotot që janë komentuar stepmi në ditën e djeshme, që kanë marrë një vëmendje shumë të madhe dhe që tregojnë diçka në fund të ditës. Ja kush janë postimet që realisht kanë marrë vëmendje në Instagram në personazhet e famshëm shqiptar sigurisht. Së pari është Dua Lipa. Një rullë ishte Chelsea këngëtares për të hapur çdo derë, suksesi që dëshironte ndër të tjera. Së fundi performoi hitjen e saj në YouTube, ka kaluar 1 bilion shikime, e performoi në emisionin e The Ellen Show, edhe Ellen e prezantoi me fjalë super të mira, u bë kështu artistja më e re me 1 bilion klikime ndër të tjera dhe gjithë kjo performancë i ka hapur një tjetër derë për qenë famshme edhe në Amerikë, se në Londër e dim që e duan të gjithë. Së dyti, në Instagramin e Fatmi Hysen Belliut jemi kësaj here. Oni këtë herë nuk është se na ka habitur për fakti që po shëndesh Juventus Tottenham live. Ky është lajmi dhe reagimi i fansave ishte i madh, edhe pse barazim Oni ka shpresë ende tek skuadra e tij e zemrës, që siç duket që ka Juventus. Gjensila është e radhës, edhe Gjensila ka postuar pafund foto, është përfolur shumë se është në pritje të ëmbël, por deri tani nuk ka asnjë konfirmim, përkundrazi. Këngëtarja Gjensila ka vendosur të largohet nga Shqipëria duke shijuar disa ditë pushime në Santorini dhe ja ku shfaqet e ëmbël e thjesht, edhe fansat vazhdojnë dhe mendojnë që kjo është atë, por nuk i dihet. Marina Vjollca, fotoja e fundit, ka postuar një foto në krah të partnerit të saj Geto Arit në pushimet dimërore që po shpenzojnë së bashku dhe kanë filluar të zihen gjithë familja në për komente se kush është bisha, jo jam unë bisha, jo je ti bisha, e të tjerë. Foto interesante, po do kisha preferuar në i pesazh, se i vajnë gjitha të vënd bukur me bë foto aty në ambient të mbyllur, po nejse, ç'është shjeshmet edhe kjo e fundit. Do të shkojmë tek një ndër bashkëpunimet më të bukura që kanë ardhur ndonjëherë dhe ajo që ishte realisht shumë e bukur ishte fakti që The Chainsmokers e adhuronin grupin Coldplay dhe nuk e kishin menduar ndonjëherë se do të bënin një bashkëpunim dhe bandën që kishin adhuruar prej kohësh. Ja që gjërat e bukura ndodhin, edhe ndodhin shpesh madje. Something just like this. Despite a man, and I know she's using me to try to play him. I don't care. Hi Suzanne, but I should have said bye Suzanne. Se ne bërë gjithë të mbajtë gjithë antitës po marrin vesh nga televizim tani. Kemi ndërtuar një top 5 shumë interesant që sigurisht përkon në festën, për puthjet, gjë më të bukur se sa ta shprehësh dashurinë nëpërmjet puthjeve dhe përqafimeve nuk ka. A je dakord me mua? Përqafimet janë definitivisht shkarkim dashurie dhe unë vdes për përqafimet. Puthjet akoma më mirë pastaj. Kështu që një studim tjetër kishte listuar puthjet më të famshme në histori, të marra nga skena filmash apo realitet apo pralla, ku dëgjon çfarë. Ja kush janë 5 puthjet më të famshme në historinë e njerëzimit. I shohim tani, zbulojmë foton e parë teksa flasim edhe për një ndër puthjet më të famshme. Në fakt është puthja e parë e bërë në film, përkohën në 1896
2026 është një puthje që zgjati vetëm 46 sekonda dhe shumë u përfshin në protesta duke e komentuar si diçka jo të hishme puthjen në fjalë. Një puthje 46 sekonda u komentua jo e hishme. Imagjino të shifnin 50 Shades of Grey ato në atë kohë. Në 1956 Disney solli puthjen më të famshme të animuar, që është ajo e bukuroshe së fjetur, që komentohet si një ndër puthjet më të famshme. Së treti, të gjithë e njohim, është puthja e Romeos dhe Julietës në balkonin e famshëm në Verona, ku edhe shumë turistë e vizitojnë këtë të fundit. Së katërti, është puthja në Times Square, e quajtur si puthja e fitores ndër të tjera Victory over Japan, edhe kjo është një ndër puthjet më të famshme në botë dhe interesante që fotografi ka treguar që këto dy personazhe nuk njihishin fare me njëri tjetrin, nuk ka të bëjë me ndonjë çështje dashurie, thjesht gëzimi i madh bëri që djali bam kapi vajzën e puthi edhe kaq të konvertuar në një ndër fotot më të famshme të shkrepura ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Dhe do ta mbyllim kështu me një ndër puthjet më interesante dhe më të bukura, është cilësuar si një ndër puthjet më të bukura të kinematografisë, është puthja e Spider-Man. Edhe kjo është definitivisht shumë e famshme. Një gjë është e sigurt, të gjitha puthjet janë bërë in the name of love, siç është edhe titulli i këngës që vjen tani. Happens to be moving on to the Okej, jemi në fund të puntatës së dashurisë që kishim përgatitur për ditën e sotme, duke qenë se sot gjithë bota mbar feston me çokoladata, me dhurata, me arush, me trëndafila. Çfarë ti ka se si ti vendos ta veshësh apo edhe një turbas kam përshtypjen kur gjërat bëhen me shumë dashuri janë më të bukura tek kësaj bote. Kështu që sot përpos çdo lloj detaji mundoheni që ti bëni gjërat me dashuri. Po prit se këtë mbylljen e bukur me fjalë të bukura kur të filloj unë edhe futem thellë në ato mendimet e mia, do ta bëjmë pak më vonë se tani do t'ju bëj pak të ditur se çfarë sillim ne në pjesën e mbetur të ditës. Asgjë s'ka ndryshuar. Dance Moms vjen në 72.00. A duket më kështu? Në 72.00 vjen Dance Moms, një reality show shumë ndryshe me ta mamat të çmendura që shkrin se qeshuri. Pak më vonë ju lëm shoqërinë Krip dhe Piper. Çunat kanë një recetë enkas për Shën Valentinin, me sa kemi dëgjuar, është shumë po shumë interesante dhe mos u humbini si duhet ja gatuani ju të dashurit apo të dashurës tuaj sot, dhe se s'bën se është edhe thjesht edhe shumë e këndshme. Një puntata adaptë për Shën Valentinin. Edicioni informativ vjen në 18:30, Kolaudin vjen orën 19:02.00, Brusko episodi i radhës për telenovelën e famshme tani më Brusko do të vinë në 20:00, një film sigurisht që ka të bëjë me dashurinë vjen sonte, Wedding Days është në orën 21:00, nuk mund të ishte ndryshe vetëm një komedi romantike shumë madje. Edhe do ta mbyllim me Suits, një serial i përfolur, i preferuar në mbar botën, afër mesnatës në 23:02.00. Sot më shumë se çdo ditë tjetër duhet duroni dashuri, se dashuria është gjithmonë një gjë e mirë. Mirupafshim. Boom, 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 boom.